E ta harrojmë ne që do të arrijmë dot të ecim përpara duke kopjuar mot a mot, do thoshte populli folkloristik, botën e huaj, memet e huaja, stilin modern të të veshurit apo ndonjë gjë tjetër. Kjo është një situatë të cilën as e kalojmë dot me një klik, as e kalojmë dot me vullnetin e mirë dhe do ta vuajmë për ta harruar dhe për ta kapërcyer. Por nuk ka gjë më të shenjtë sesa vuajtja. Ndokush do priste t'ju thoja sesa gëzimi, do t'jua them dhe atë. Po nuk ka gjë më të rëndësishme sesa vuajtja. Është e vetmja gjë që gërvish ADN-në tonë. Shkenca thotë, çdo gëzim, çdo lumturi nuk shënjon asgjë në ADN. E reja e qesh të vjetrën, sepse ne i përcjellim asaj me ADN-në tonë gërvishjet që ka shkaktuar eksperienca që na ka dhëmbur.